Alo, kush je? Ha? Nuk të dëgjoj më, kush je? Jo, jo, ty të kos... Koston gjë, që ta ngresh pak zërin? Jo, po them, të koston gjë, të flasësh pak më lart. Po, shumë i, shumë i lumtur jam. Jo, nuk jam martuar, po po ha kos. Si? Jo, nuk vi, nuk vi se më, më, më koston vendin e punës. Ty, ç'të koston të vish këtu? Si ve? Jo, moj. Po kush, kush je ti njëherë se s'më the? Të të thoj, të të thoj Goni, e? Të më thoj mua Goni. Pastaj, Goni sot është në Memaliaj, pse gënjen ti? E? Kush je të thash? Kush je? Po s'më njeh akoma ti mua? Ha? Ha? Po Goni jam, o rrot, o rrot! Kush je? Goni, Goni jam! E, Goni, se po, po ngulja ca gozhdë. Gozhdë... Ku po i ngul gozhdët, ku? I, i këtu, mbas skene jam. Ma trego një çik gozhdën mua, ja, ktheu pak te ja. Po- Sa gozhdë e madhe, ë? Ë? Shpejt këtu, shpejt, shpejt tani I shpejt. pirdhu. Shpejt! Merr shkallët, merr shkallët shpejt. Në, në rregull. Ta tregoj unë, me kos, në punë ti. Aman o Goni, si i bën këto zërat shua Mos më Goni. trego, ha shpejt, ha shpejt, shpejt, shpejt. Në rregull, ku ta Shpejt. vë shkallën? Çka Është ka? djegur, këtu, këtu shpejt se është djegur. Ça ka ndodhur? Është djegur. Lyje me kos. Ore! Shpejt, është djegur projektori. Ta rregulloj unë. Shpejt, shpejt tani. Hajt. O Goni. Urdhëro. Me shëndet kostumi. Vazhdo, vazhdo, leri llafet. Punë, punë, shpejt se kemi punë. Na pret programi televiziv, ec. Ça ke? Ça ka për qeshur? E di se më duket vetja këtu lart, si kosmonaut. I thonë kozmonaut. E ashtu thashë unë, kosmonaut. Ore. Ore, meqë ra llafi. E, e di ça u japin kosmonautëve atje lart. E di, e di, vazhdo punë, e di, vazhdo. E di që dhe ti që japin me mjaltë. Se u japin mjaltë? Po, mjaltë me kos. Ore! Mos ma zër kosin në gojë! Në, në rregull. Vazhdo. Je i paparë, si i bën ato zërat ashtu. I bëj, i bëj. Vllai im të ka shumë qejf. Oh? Po. Si e ka emrin vllai? Koskol. Ha? Sokol, Sokol. Me po mos ma zër. Vdes për ty. Vetëm Porto Çerlo shikon. Ashtu, ë? Po, po. E, mua bëhet qefi. Mm, e, kur del ti, nuk e do njeri tjetër. E fsheh atë, atë të gjatën, si e ka emrin? Pultin. E, mbaje. Ça? Ça ishte ajo? Mba çik shkallët, thashë, mba. Goni, kjo është djegur, do ndërruar. Po ndërroje pra. Po, s'kam llambë. Po ça ke? Kam, kam kos. Ej! Ulu, ulu, ulu shpejt, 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 ulu, ulu se bëjmë, shpejt, marrësh llamën, mos, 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 Ça ke? e kam të vrarë këtë, e kam, e kam shembur shpatullën. Të thotë vllai me ça ta fërkosh. Jo, jo, nuk dua, jo, e di, jo, s'dua. Pse jo? Jo, nuk dua, e di se me ça do thuash ti. Jo, me raki, me aspirinë, Po kur, edhe shtriu pastaj. Ashtu, po. Po mos harro para se shtrihesh tash një kos. Ore, të merr vesh po them unë. Në rregull. Ik tani, hec. Ika. Ik. Ma, Goni. Ë. Të të bëj një pyetje një gjë? Ha, më thuaj, hec, jep, jep, s'më pengon punë. Je shëndoshur pak. E po çfarë do bëj tani? Je shëndoshur. Kam bërë dieta mos, a, nuk kam. Ua. O, ta ta thot vllai. Ta thot vllai çfarë bësh? Mos më thua se. Jo. Arra. Një në mëngjes, një në drekë, një në darkë. Çfarë thua ti më? Po po me arra. Po arra kaq është? Po, shumë arra. Shumë arra? Po. Po ça arra është? Arra koskosi. Po e vërtë! Ik, i duku! Menjëherë dashur miq kalojmë pra menjëherë në uh, emisionin tjetër në Kos. O që ma bëri mendjen kos.